Rodi Aleksandro kardhur nga Moldavia për të marrë pjesë në Olimpiadën e informaticienëve të veterinë të Ballkanit. Kam marrë pjesë në Olimpiada të tjera, ku kam marrë medalje të bronzë në Olimpiadën Ballkanike për matematikë, por kjo është hera e parë në Olimpiadën për informatikë. A i thotë se shpreson se me projektin e ti për programim do të arrijë sukses në këtë Olimpiadë. Të njëjtën gjë e thotë edhe Dobrin Bashev që është pjesë e ekipit nga Bullgaria. Kam marrë pjesë në gara në vendin tim, por jo jashtë vendit. Kjo është hera ime e parë në këtë garë dhe mendoj që jam i përgatitur mjaftueshëm. Në Olimpiadë po marrin pjesë 39 informaticienë të rinj nga 9 shtete, të cilët do të shfaqin idetë dhe projektet e tyre në fushën e informatikës, si programim, teknologji informatike dhe projektet të tjera. Jana Milevska është pjesë e ekipit vendor, që thotë se përveç konkurimit, po shoqërohen edhe shkëmbejnë ide me garuesit e vendeve të tjera. Jam lidere në ekipin nga Maqedonia. Shoqëria është e shkëlqyeshme dhe kohën e kalojmë për mrekulli dhe shpresoj që kjo do të ngjel në memorien tonë. Gjatë kësaj olimpiade do të zhvillohen dy gara, të hënën dhe të mërkurën, që të dyja në hapësirat e fakultetit për shkenca kompjuterike dhe ingjineri në Shkup. Maqedonia është pjesë olimpiadave balkanike dhe botrore, ku gjatë 5 viteve të fundit të pjesëmarrjes janë fituar 35 medalje.